Rikthehemi drejt për drejt, do të kem tani në lidhje me Skype Analistin Ilir Demalia nga Shtetet e Bashkuara. Përshëndetje, faleminderit që jeni në këtë hapësirë të Ora News, zoti Demalia. Kemi ndarë së bashku gjatë vitit 2019 një sër ngjarjesh dhe i kemi komentuar këtu në Ora News. Së pari dua t'ju pyes si ka qenë ky vit për Shqipërinë. Një vit i rëndë? Le ta fillojmë me që jemi në natën e Krishtlindjeve sonte, me një thënie të Krishtit që mund të vlejë për shqiptarët për vitin 2020, kur Krishtin e quan për të varur me Baraban, për të gëzhduar, dhe Pons Pilati i kërkoi turmës se kë duhet vartë njërin Krishtin apo Baraban, turma bërtiti për Baraban të lirohet dhe Krishtit kryqëzohet. Dhe kur Pons Pilati ju drejtua Krishtit, pse o njëri të orën kaq shumë, pse them të vërtetën. Dhe atëherë Pons Pilati i tha, përse thua të vërtetën, mos e thuaj dhe të lirohesh. Krishti u përgjigj, thuaj të vërtetën dhe je i lirë. Pra uroj që vitit 2020 të jetë një vit i lirë për shqiptarët dhe që thonë të vërtetën, jo për interesat e bandave politike, por për gjitha për interesin e Shqipërisë dhe të ardhmes shqiptarëve. Le të shpresojmë se do të jetë kështu viti i ardhshëm. Shpresojmë. Shpresa është e fundit ajo që vdes dhe unë them që ende ka shpresë ke shqiptarët. Megjithëse janë në gjendje të rëndë. Dhe me që pyetet për vitin 2019, mund të themi fatkeqësisht jemi në fund viti, në kohë festash, në vend që të kishim gëzim, shqiptarët kanë pasur vitin më të rëndë gjatë gjithë këtij tranzicioni, si në aspektin politik, si në aspektin social, si në aspektin kulturor, si në aspektin e një shtërpësie për të ngritur diçka mbi bazat e një moraliteti dhe në funksion të kombit dhe shtetit, si dhe në politikën e jashtme që u mbyll me aktin e turpshëm të Ardhjes Vuçiçit në Tiranë. Këtu nuk e analizoj këtë në aspektin e një nacionalizmi folklorik, ose një patriotizmi folklorik të mburrive për të bërë protagonist, siç ndodh në Shqipëri, se po të ndodhte ndryshe që ishte institucionale dhe megjithmen me një strategji dhe me një mundësi për Shqipërinë, ne do të ishim ndryshe. Por kjo e fundit e Edi Ramës i ka bërë kapakun gjithçkaje si Edi Ramës edhe Rilindjes të varrosur njëherë nga politika shqiptare, sepse mini Schengeni nuk është gjë tjetër vetëm si një përdorim i Shqipërisë si në aspektin ekonomik, në aspektin politik dhe në aspektin diplomatik. Jetojmë në një botë globale, zoti Demalia. A duhet që ta ndajmë edhe me fqinjet pozicionin ton strategjik? Unë, kur ju thash në fillim, zotëri, që nuk jam për nacionalizëm folklorik apo patriotizëm folklorik, e thash pikërisht për këtë. Unë jam që Ballkani duhet jetojë në një fëmijësi të mirë. Unë jam që Ballkani duhet ketë një marrëdhënie ekonomike të mirë. Një marrëdhënie ekonomike ndërmjet njëri tjetër, qoftë edhe si një Ballkan i tërë. Por kjo marrëdhënie bëhet mbi marrëdhënie të sinqerta, mbi marrëdhënie integriteti dhe reciprociteti midis palëve. Ndërsa fatkeqësisht historia jonë, jo vetëm e këtij tranzicionit, po gjithë historia jonë që prej formimit të shtetit shqiptar dhe përpara, ne kemi shërbyer të nështruar ndaj fqinjve tanë. Pra, atë që i kemi dhënë ne fqinjve tanë kundër interesave shqiptare, fqinjët tanë nuk na kanë dhënë as atë që na takon si komunitete ose si popullsi që janë në këto shtete. Le të kapim Greqinë. Greqia nuk ka lejuar ende shkolla shqipe. Greqia nuk ka lejuar ende përdorimin e fesë shqiptarëve që jetojnë atje, në të kundërt i ka kthyer të gjithë në ortodoks. Greqia në të njëjtën kohë kemi krye peshkopin grek, kemi gjithë politikën nga ortodoksia politikën anti-shqiptare, kjo dihet, edhe kemi dhe në anën tjetër serbët që nuk kanë nevojë të flasës, masakrat që kanë bërë, krimet që kanë bërë, dhe në një kohë
që Kosova është shteti i pavarur, Shqipëria të hynë bashkëpunim me Serbinë dhe të menjajnojë Kosovën, pavarësisht folklorizmave të politikanëve, disa politikanëve të Kosovës. Kjo është e turpshme dhe tregon gjendjen tonë kombëtare që ne bërtasim aq shumë osa mirë me qenë shqiptar. Jo, kur bërtasim osa mirë me qenë shqiptar, s'pari ne duhet jemi kompakt me vetveten përpara se të jemi me fqinjet. Është quajtur kurajos dhe vizionar, zoti Rama, nga presidenti i Serbisë, vetëm ditën e sotme gjatë një interviste. Po sigurisht edhe Tito në fillim e ka quajtur vizionar, Enver Hoxhën, sa e glabroi çfarë i desh, sa e përdori si desh. Tash i do dihem historisë, tash i derisa të thotë. Duket se historia po përsëritet. Po, unë këtë desha të them, edhe ndoshta nuk u kuptua ose nuk di të ta shpjegoj unë, këtë desha të them, që ne e përsërisim historinë në disfavorin ton dhe i lejmë fqinjë të luajmë me ne si duan ata. Pse? Sepse ato kapin politikën e cila politika shqiptare në historinë e Shqipërisë ka pasur si qëllim ndetjen në pushtet dhe jo ngritjen e shtetit dhe ngritjen e prosperitetit të kombit dhe të shqiptarëve. 2019 ka qenë një vit i vështirë edhe për opozitën. Ajo e la parlamentin në shkurt të këtij viti dhe vijon vendi që të jetë në një krizë të thellë politike. Si e shikoni duke parë nga ky fund viti këtë veprim të opozitës? Tashti unë më të rëndë se dalin nga parlamenti të opozitës, unë do të quaja të rëndë gjendjen e vetë opozitës. Gjendjen e mënyrës se si opozita bën opozitë. Kualitetet dhe strategjinë që ndjek opozita. De facto, sot opozita nuk ka asnjë lloj efekti karshik kësaj katraure dhe kësaj gremine që po e çon vendin rilindja me në krye Edi Ramës. Kjo është tragjedi tjetër e vendit, e cila vjen si faktor sepse vetë opozita ka qenë pjesë e kësaj klase politike, e kësaj katraure politike që është prodhuar këto 30 vjet në Shqipëri dhe nuk ka mundur të dali nga kjo gjendje duke bërë një katarsis, duke hedhur te ato që i implikon me të kaluarën dhe duke ndërtuar një opozit serioze, të besueshme dhe dinjitoze. Por opozita prap luan me disa lodra fjalësh që nuk kanë asnjë vlerë. Është një gjendje shumë e rëndë nga kjo klasë politike që të arrijë dhe të krijojë besim sot ke shqiptarët. Dhe tragjedia më e madhe është sepse ka humbur besimi ke kjo klasë politike dhe nuk ka një forcë të re që të krijojë besim dhe të udhëheqë shqiptarët. Gjatë vitit 2019 janë përjashtuar nga sistemi i drejtësisë mbi 200 gjyqtarë dhe prokurorë. E shikoni si një sukses të reformës në drejtësi, ajo reformë që ka nisur dhe që u finalizua në fund të këtij viti me ngritjen e SPAK-ut, u finalizua të themi ishte ngjarja më e rëndësishme e këtij viti për sa i përket reformës. Por e shikoni si pozitiv faktin që mbi 200 njerëz nga radhët e drejtësisë, gjyqtarë dhe prokurorë janë përjashtuar? Ajo është mirë që janë përjashtuar 200, po unë them në atë çka vetë shohim dhe shihni ju. Ne kam thënë, gjyqtarëve po t'i bëhet vetëm ajo, t'i hetohet pasurit që kanë, tregon fare qartë që janë të korruptuar. Pra, sistemi i drejtësisë është i inkriminuar sepse ka qenë i kapur nga politika. Dhe gjatë gjithë këtyre 30 vjetëve, vendimet janë dhënë vendime më shumë politike në interes të grupeve politike se sa të drejtësisë. Pra, përderisa drejtësia është bisht i forcës politike që vjen pushtet, ajo nuk mund të japi drejtësi, sepse është e pavarur, është e varur nga politika dhe është e komprometuar dhe e inkriminuar. Zotëri, sot Shqipëria ka një problem të madh me paran e trafikeve që është levruar në Shqipëri dhe kjo para nuk e lën Shqipërinë që të zhvillohet. Nuk e lën që të zhvillohet sepse ato politikanë që janë hapur me trafiqet dhe me trafikantët e krimit, me paran e krimit, ato nuk mund të bëjnë
nuk mund të jenë të lirë. Duke mos qenë ato të lirë, edhe drejtësia nuk është e lirë, sepse edhe ajo është e kapur dhe ka dhënë vendimet në favor të grupeve politike apo kriminalëve, fuqisë kriminalëve me paran që janë shitur Ka filluar spaku të funksionojë, shikoni si diçka pozitive, ka marrë madje edhe padinë e parë, është paditur një prej koncensioneve të shumë diskutueshme dhëna nga qeveria. Zotëri, derisa dal pikërisht ke spaku. Fakti që në spak, vetë ndërtim spak, një njeri që ka qenë gjyqtar dhe ka gjykuar krime politike për arratisje në vitin 89-90, në korrik të 90-ës. Kjo vetëm nga ana imazhit e rrezon poshtë pakun. Plus që ky njeri, nëse drejtësia do të bëj spak, se ne pra ne sillemi në këtë tradicion sepse nuk kemi ndëshkuar të kaluarën. Nëse ky njeri do të bënte, do të tetoj për krime që ka kryer në kohën e komunizmit, për dhunën që ka përdorur, që dalin dëshmitarët, del vllai i të arrestuarit në atë kohë, për dhunën që ka përdorur ndaj të pandehurve, e cila ka qenë e dënuar në nenin 7 kodit procedurës penale të asaj kohe. Megjithatë, kemi të bëjmë me një person që i ka kaluar të dyja shkallët e vettingut. Ka një problem me mënyrën se si po zhvillohet ky proces i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve? Po sigurisht që ka. Përbëhet një vetting politik. Domethënë, ato që janë na shërbejnë neve, do ta kalojnë vettingun, ato që na shërbejnë neve, do ta kalojnë vettingun. Kjo është e qartë dhe ju e dini më mirë, nuk kam nevojë të hyj me emra tash. Ky fakt është shumë i rëndë. Sikur ky njeri plus që ky ka liruar njerëz që kanë qenë të implikuar me krime politike, shihni vendimet që ka dhënë ky njeri gjatë gjithë kohës politike. Dhe problemi është që ky njeri nuk duhet të ishte në krye të spaktut vetëm për faktin e asaj që ka bërë ky në vitin 90. Në vitin 90, zotëri, kur regjimit komunist i kishte rënë fuqia dhe vetëm zgarravite për të mbajtur fuqinë në atë që bëri në dhjetor 90-s, asaj që e kemi sot peshqesh për 30 vjet dhe ja ku jemi. Pra, nuk u bë një përmbysje, nuk u bë një dënim, qoftë dhe moral. Ish komunistët morën ekonominë, morën bizneset dhe kontrollojnë gjithçka sot. Dihet që ç'është politika është forcë ekonomike. Është një maksime e vjetër se shoqëria e riprodhon vetveten dhe duket se kjo gjë është reflektuar më së miri edhe në rastin e prokurorëve dhe gjyqtarëve që kanë shërbyer në të dy sistemet. Pa diskutim, dhe ju thatë riprodhon për vetveten, por riprodhimi kësaj politike, riprodhimi kësaj këtyre qeverive është dhe vetë populli, se vetë populli kompromentohet dhe korruptohet për të përfituar nga këto qeveri, duke filluar që nga shitja e votës. Dhe pastaj përfundojmë këtu kur përfundojmë dhe gjithë bim kokës me grushta, por asnjëri nuk merr faj përsipër. Kjo është gjendja. Besoj se Shqipëria nuk është vendi i vetëm fundjavën e kaluar u mundët përkujtuan edhe vrasjen e diktatorit Ceaușescu. Megjithatë, duke ju referuar edhe historisë, aty ra një diktator dhe u ngjit sërish, një njeri i partisë që ishte në pushtet. Pra kemi jo një ndryshim të elitave, por përsëri qarkullim të personave që ishin në pushtet. E shikoni se një gjë e tillë ka ndodhur edhe në Shqipëri dhe njerëzit e komunizmit ende kanë pushtetin. Kjo ka ndodhur pothuaj në të gjithë Europën lindore, por unë me sa e ndjek zhvillimet në vendet e tjera të Europës lindore dhe krahasuar me Shqipërinë, Shqipëria është në pikën më të ulët dhe më të errët në aspektin edhe e ndërtimit dhe e formimit kombëtar dhe funksionimit shtetit në dobi të çështjes kombëtare dhe të prosperitetit të popullit. Të paktën shtetet e tjera e kanë një politikë kombëtare, kanë një ndjenjë për të forcuar shtetin e vet me gjithë inkriminimin dhe kurse shqiptarët është ajo që tham fillim bisedës që janë dorëzuar të keqes fëmijëve tanë dhe për këtë Shqipëria është në gjendje më të lërëm dhe më alarmante dhe sigurisht edhe vendet e lindjes është kjo, po në vendet e lindjes prodhohet diçka, prodhohet një opozitë, ka një shoqëri civile, kurse ne ka vdekur gjithçka zotëri. U bë një protestë për kundra ardhjes Miloševićit ishin 20 vet, e turpshme. Dhe kush të përfill? Ku do mund dalin 20 vet në protestë? 20 vet që duan të kenë një atraksion
për të bërë faktore njërin tjetrin, por nuk ishte asgjë, ishte më mirë mos ishte fare se sa në gjendje. Kupton, në një kohë që duhet ishte gjithë populli, nuk tronditet njëri nga 20 vete, nga 200 vete. Prandaj po them, krahasuar me vendet e Rilindjes, edhe ashtu si dhe komunizmi ka qenë si e quaj unë si parajs, dhe Shqipëria ka qenë ferr në kohën e komunizmit krahasuar me komunizmin e Rilindjes, ashtu është dhe sot post-komunizmi. Nuk mund krahasohemi me Lindjen as si kulturë, as si zhvillim ekonomik, industrial, politik, është tjetër gjë, nuk mund krahasohemi, si do krahasohemi me Hungarinë, me Rumaninë, me qoftë dhe me Serbinë. Dhe pasi kaluam të gjitha krizat politike, protestat e opozitës, situatën që la pas tërmeti 26 nëntorit, Shqipëria e mbylli vitin me një festival luksos kombëtar muzikor, i cili besoj ju la edhe juve përshtypje dhe shije të keqe. Referuar komenteve tuaja në mediat sociale. Por përpara se të flas për festivalin, desha të them që edhe tërmeti që ra në 26 nëntor ishte një tërmet që tregoi gjendjen e shtetit shqiptar dhe tregoi katraurën që kanë ndërtuar vetë shqiptarët, duke arritur deri aty, duke ndërtuar kënetat, duke ndërtuar pa asnjë lloj llogarie teknike, duke vdekur dhe familjarët e vet. Dhe kjo është pa përgjegjësia e shqiptarët, nuk e bë kush këtë botë. Ne kemi denaturalizuar natyrën. Plazhi i Durrësit, plazhi i Golemit, plazhet përgjithësi Shqipëri, sidomos këto dyja, nuk janë më plazhe, nuk janë vendi që mund shkoj pushoj Shqipëria. Ato janë, falë që po e them, po qenefet mëdha publike, në atë gjendje që i kanë. Shifni plazhet ku do në botë, shifni me që përmendim në Malëzie, në Kroaci, si janë. Ne kemi bërë një qenef të madh publik edhe i themi plazh pushimi. Mendimi im është e turpshme. Kjo tregoj. Tash për të ardhur ke festivali, unë nuk jam njeri që muzikolog, njeri që njoh muzikën, por me shijet e një njeriu të thjesht, unë mendoj që ky nuk ishte s'pari një festival kombëtar shqiptar. Ky mund të quaj fare mirë festivali Vera me atë prezantuesen, si e ka emrin. Me Alketa Vejsion. Po, festivali Vera Alketa, kështu mund ta quash. Dhe ky festival tregoi edhe një herë korrupsionin, jo vetëm politik, por edhe kulturës, edhe të radio televizionit shqiptar, edhe parat që janë marrë takspaguesve shqiptar për t'i futur në këtë festival, dhe shpërndoi ky festival një tallava. Kënga e parë fituese edhe me njerëz që njohin muzikën dhe që folaj është një kopim i motiveve slave greke, dhe përse duhet ishin dy Maqedonas për të marrë titullin e festivalit. Përse duhet ishte zhuri e huaj, nuk paska Shqipëria për 5 njerëz për të krijuar një zhuri që të japi çmimin e festivalit. Pra, i gjithë ky festival ishte në funksion të Verës dhe Alketës dhe të njerëzve që kanë përfituar para nga ky festival dhe për lidhjet që bëjnë këto me njerëzit jashtë. Ky nuk mund quhet festival, edhe nga ana skenografike ishte një film multiplikativ, kartoni animat me ca veshje të lelekësh e pinguinësh, një kopim shumë i shëmtuar i modernës që mu personalisht më la një shije shumë keqe dhe po t'ishte, në mendimin tim, kënga më e mirë ishte ajo që mori çmimin e tretë, ajo vajza, nuk di se e ka emrin, po ishte një muzikë që dëgjoj, fjalët i kuptoheshin, një bio. Kurse këto ishin një karnavallik që është një shumëtim që mundohen të kopjojnë këto divat botërore, po dalin aq karnaval, aq se edhe ato divat kanë një autenticitet, kurse këto s'kanë. Këto janë një kopje shëmtuar dhe për ne dukeshin si kartoni animati. Megjithatë jemi në prag festash dhe le ta mbyllim me urimin për to. Ju faleminderit që ishit në këtë analizë gjithë vjetore në Ora News. Gëzuar dhe uroj që shqiptarët kenë një vit të mbar dhe një vit të mirë për gjithë shqiptarët, kudo që jenë. Gëzuar edhe për ju. Faleminderit.